Projekti për dy segmentet e korridore shqiptare të korridorit 8 është në fazë përgatitore, ka bërë të ditur kornisa investimeve për Ballkanin Perëndimor. Vlera totale e investimit ka shifrën 2 miliard euro, ku 400 milion do të investohen në linjen e korridore që kalon në Shqipëri. Ky korridor formon lidhjen e brendshme lindje Perëndim midis detit të Zi dhe Jonit, duke kaluar përmes Bullgarisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Segmenti i parë i kësaj hekurudhe në Shqipëri ka një shtrirje prej 33.5 kilometrash nga Durrësi në Rrogozhin, ndërsa segmenti i dytë shtrihet në 120.3 kilometra nga Rrogozhina deri në kufirin me Maqedoninë e Veriut. Vetëm pak ditë më parë, hekurudha shqiptare hapi tenderin me fond limit 450.000 euro për projektimin e elektrifikimit të linjës nga Durrësi deri në kufi me Maqedoninë e Veriut, dhe afati fundit i pranimit të ofertave është data 3 qershor 2024. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria po përmirësojnë linjat ekzistuese dhe po ndërtojnë hallkat që mungojnë përgjatë korridorit, me qëllim shkurtimin e distancave fizike dhe zhvendosjen e sa më shumë pasagjerëve dhe mallrave përmes mënyrave të qëndrueshme të transportit. Me mbështetjen e Komisionit Evropian, këto investime po shoqërohen me masa reformuese për përmirësimin e konkurrueshmërisë së sektorit hekurudhor. Shtrirja lindore e korridorit 8 që ndërlidh Maqedoninë e Veriut me Bullgarinë është pjesë e rrjetit të transportit transevropian dhe është projekti kryesor i portës globale të Bashkimit Evropian. Strategjia e portës globale lidh vendet dhe rajonet në mbar botën duke inkurajuar investimet publike dhe private në një rrjet global të transportit dhe nxinxhirëve të furnizimit, energjisë së gjelbër, telekomunikacionit modern, arsimit dhe kërkimit. Korridori 8 është një nga korridoret pan-evropiane i cili përfshin si infrastrukturën rrugore dhe hekurudhore dhe është konceptuar për të lehtësuar shkëmbimin e mallrave dhe pasagjerëve midis vendeve të BE-s, shteteve të Ballkanit që kanë dalje në detin e Zi dhe detin Kaspik. Ai nis nga portet italiane të Barit dhe Brindisit në portet e Durrësit e Vlorës dhe më pas vazhdon drejt Elbasanit, Shkupit dhe Sofjes, duke mbërritur deri në portet e Burgasit dhe Varnës në detin e Zi.